Pelesh parlamenti. Nuk ka nevojë të përdor ndonjë epitet tjetër, vetëm të themi Pelesh parlamenti. Unik në historinë e tij, e turpë këta kanë frikë dhe tmerr nga fjala. A kuptuat ju gjë se çfarë ndodhi që ky ndërpreu dhe votoi me shpejtësi të rrufeshme. I vetmi moment që ndodhi ishte se unë kërkova, denoncova refuzimin e Edi Ramës për Arubën, ministrat të cilët janë udhëtar kanë qenë në Aruba, rikujtova pritin që i ka bërë Sinaloas Meksiks dhe këto fjalë sikur të ishin thika apo bajoneta apo ç'të them, detyruan Peleshin të mbyll parlamentin. Ky është de facto asgjësimi i parlamentit. Ktu ka një strategji tepër të qartë të një personit të vetëm. Sali Berisha këtë e ka zanat. Pra, po ta shikoni, bëj fjalë për shembull për një kërkesë për interpelancë. Neni përkatës thotë që debati zhvillohet mes pozicionit të kryetarit të kuvendit dhe deputetit propozues. U mbajt qëndrimi duhet kalosh në votim. Tani deputeti propozues merr fjalën dhe thotë, dëgjoj, thotë do thotë diçka për procedurë për këtë çështjen, ky personi këtu që s'ka lidhje. Dhe pastaj ky personi merr fjalën për interpelancën dhe mban pastaj një prua psiqik nga ato që për verbalin e konferencës së kryetarëve. Ram dakord që sot nuk do të kemi më diskutime të zgjatura për proces verbalin, për procedurën, por meqense dakordsuam 10 orë debat për 4 çështje, të fillojmë menjëherë duke filluar me 2 mocione me debat. 2 orë nuk hym dot në rendin e ditës. Dhe po ua them sot, si kryetari i grupit, sa kohë jem kryetari i grupit të kësaj shumice parlamentare, në momentin që strategjia e Saliut për të mos lënë të flasi deputetët e tij e përpasoj mos na lër të flasim as ne, do të marrë këtë përgjigje.